ju bloku 2 i marketingut për këtë mëngjes. E tani u kthyem në studio me intervistën e dytë. Jemi në ditët e fundit të vitit 2017. Festa gjithka ka filluar, kemi ngjarje të ndryshme që po e festojnë fund vitin e padyshim as fëmijët nuk mungojnë në këtë mes. Kemi shfaqje ndryshme që janë paralajmëruar që do të jepen këtyre ditëve të festave e një prej tyre do të mbahet nesër në teatrin Faruk Begolli në kuadër të Kolegjit AB. Nga Behies Dance. Për gjitha detajet e këtij organizimi dhe për punën e kësaj shkolle të baletit, do të flasim me Behie Murtezi, pikërisht themeluese dhe udhëheqëse e kësaj shkolle. Behie, mirëmëngjesi, të mirë se erdhe në studion tonë. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Para rreth 9 muajsh, Behie, ke qenë mysafire, po në pjesën e kuzhinës dhe në atë kohë ke qenë edhe 7 zënë, tani besoj nën. Po, tash jam me nënë një djalit, do të thon tash fëmiu jemi ka 9 muaj. Shumë shpejt për shkon koha. Po e vrej edhe unë, në dhuna tërë kam qenë kritë në fillimet e mija këtu në tribunë, sa kam fillu punën edhe tash po e vrej sa shumë mujë kanë kalu. Po si po e del edhe me angazhimet e punës edhe tash me obligimin ma të shenjt që po e shumë. Po, shumë mirë, dhe më thonë, gjallë jem kom pas fatin që është një fëmi mirë, jo shumë i fështirë, edhe normalisht shumë jep energji për punën tem që e bëj, që të mund sa shkojnë shpe, marrë energji dhe më ndaj filloj. Vazhdo në punën. Po, ngjarja nesër më është ngjarja për mbyllëse e fund vitit, një shfaqje e baletit për fëmijë, e përgatitur nga ti personalisht edhe studio e juj. Po, nesër do më thane kemi shfaqjen e fëmijëve, kollazh baleti për fëmijë, e cila do t'japet në teatrin Faruk Begolli. Kjo është përmbledh puna jonë 4 mujore, do më thane 7 orë, 8 orë, 9 orë. Edhe gjithë fëmijët janë të mobilizum, kemi kostume të reja, cilat janë punuar shumë për kujdesje. Kemi pika të reja të baletit, koreografi të re, edhe do të jetë një fest shumë e madhe në teatr, e cila do të luhet nga balerinët e studios Behies Dance. Jemi mobilizu gjithë edhe fëmijët, dje kishin provat e fundit edhe janë shumë të emocionuar mësuese, në sa ora, do me thonë, ndodhë këtë 2-3 herë pytja e njejtë. Mësuse, nësa kemi me fillu, nësa shfaqja, kur del muzike, kur kanë shumë emocione, besoj që ka me dalë shumë mirë. Po, e kemi këtu edhe në ekran disa prej fotove, me siguri. Këtu e në gjatë provave, do me thonë, provave të shfaqjes. Shfaqja përshkon shumë mirë, do më thonë gjithë shka është në regulli, kemi përfundu gjitha përgatitje. Këto janë kostumet? Kostumet, po, këto janë kostumet. Që kanë dalë shumë bukur, po, kanë dalë shumë bukur kostumet. Edhe fëmijët kanë marrë me shumë përgjësi, ajo po më pëlqenë, se kanë marrë përgjësin e vetë se cili, edhe dojnë me kry që është mas mire. Po, sa po e kam vështirë, ndërsa me interpretu ato koreografi, e dim që baleti ka dhe ato vështirësit e veta, janë disa pjesë, ndoshta jo shumë të zakonshme për me u interpretu. Po, janë, dhe më thonë, balerin të cilët janë ma moti në studion tonë, i ka 5 vite, 6 vite, ata i kam përgjësit ma të mdhaja dhe kam pjesë ma shumë, kurse ata që kanë fillu ma vonë, dhe më thonë, janë, ndoshta janë ma mrapa edhe kanë pak përgjësi për shfaqjen. Po mirë, deri tash jam shumë e kënaqë që me gjithë punën edhe me gjithë pikat që i bojnë. Po, sa i përket fëmijëve, sa po kanë interesim me zgjedh baletin? Është vetëm ndoshta një sistem i prindërve apo vetë dëshira atyre për me zgjedh kohën? Ta kalon kohën e lire, pëse jo ndoshtë anë të ardhëmën edhe ta kinë profesion? Faktikisht, kohën e fundit është një interesim shumë i madhë, i fëmive, jo i prendve. Fëmijët e zgjedhin këtë profesion, që të merën me këtë punë. Une për veti preferoj shumë se sa rrinë një orë pas ditë në shpit që ndrojnë para teknologjisë, telefonave, iPadave, është shumë a mirë të merën me një aktivitet, qoftë baleti ose diçka fizike. Është shumë e mirë për zhvillimin e trupit, për zhvillimin e mendjes. Do më thonë, kemi zgjatje të muskujve, që do më thonë, trupi jonë është jeta jonë. Edhe kjo është shumë e mirë, edhe më vjen shumë mirë që prentjen vedisu edhe pikrisht për të ikë gjanave tash që janë iPhone-ave këtyne teknologjisë, i binë fëmijët edhe kalonë një pas ditë shumë të mirë. Po, kur flasim për
trupin edhe aktivitetin fizik edhe gjithçka tjetër. Ndoshta ti e din më së miri se vetë ke kohë shumë gjatë që merresh me balet. Sa ndikon edhe në këtë pjesë? Sa i përket trupit, do të thonë, unë e kom pas pjesën e shtatzanis edhe ka ndodhë që shumë shpejt jam këthy në formë. Kjo është gjoja ma e mirë, se gjithë dhjet që një shtatzan pas lindjes dhjet shumë keqë edhe e ka atë pjesën e depresionit edhe do më thonë, është gjithë që nuk e kam përjetu heqë, edhe kritë shohë që të më thëshën që kime pas depresion ki kështu. Unë e i thira në telefon, thash, ku është taj depresion, se nuk e kam. Do më thonë, kjo është kritë falë ushtrimeve, edhe falë punës që e bojmë. Sa i përket punës temë, unë do më thonë, jam balerinë të në baletin e Kosovës, edhe jam shumë me fatë që jam gjenerata e pare baletit Kosovës, ku bëhet një punë shumë e madhe, me krejt kolektivin tem, edhe punojmë shumë, kemi shumë premiera dhe kjo e bënd që na me konë shumë aktiv. Po, nuk po e lëm pa e përmendur dhe këtë pjesë, pasi që po, është pjesa kryesore baleti ka qenë shumë aktiv edhe këtë periud, po pas rasin edhe me pas, edhe pjesëtarë trupës baletit edhe vetë zotrin Ahmet, këtu në studion edhe kemi pisedu për ngjarje të ndryshme, po të cilat kanë qenë këtu premierat e fundit edhe si e ndje edhe ti vetë me qenë pjesë të tyne pas një periud dhe pushimi. Po pas periudës time të pushimit ka qenë premiera a parë për 25 vjetoren, një legjendë për dashurin, me këtë shfaqje unë jam këthy prapë, pas pushimit, do më thonë, kemi festu 25 vjetoren baletit në Kosovë. Tash premiera tjetër është nesër, me datë një stene. Premier kjo Newborn, do të ketë emrin, besoj që komu përcjellë prej televizionit juj. Një ngjarje shumë e veçantë për festat e fund vitit. Edhe normalisht baleti Kosovës gjithmonë bjen senet mira. Po, e sa ke pas mundësi ndoshta me i transmitu gjitha këto njohurit? A kemi parasysh që moshat e reja, fëmit, duhet pak ma letë ndoshta në fillim edhe me taktika më të përshtatshme për ta, më thjeshta. Po, sa kanë gjithë praktikë gjitha ato që ke pas rasin me mësu gjatë punës tënde për me i transmitu të fëmit, sidomos kur e dim që ka mungesa të shkollave adekuate për balerin që është ndoshta të themi një lloj fatkeqësie dhe ka pas kërkesat shumë ta edhe për vetë juve si trupe baletit për me u kriju diçka e veçantë. Kjo ndihmon shumë, do më thonë të e pa mungesën edhe të vetja ime që unë nuk kom pas një shkollë tol të duhur, kom pas dëshirë që të bëj diçka për fëmit që të kenë të pak të në hapat profesional të baletit, e jo të mësojnë diçkaj që nuk është profesionale. Për këtë arsye besoj që është edhe interesimi shumë i madhi i fëmive. Normal që më kanë ndihmu shumë puna ime në teatr edhe në baletin e Kosovës, që është puna ime primare, që une jetoj për punën tem. Gjithë shka dhe më thonë, më kanë ndihmu shumë, fëmit gjithmonë janë shumë të interesum që të të vinë edhe të në shofin shfaqje, edhe t'i marrin ato matë mira tona, edhe ndryshë është kur ti e shef, nuk është që unë e mujmi mësu fëmit edhe vetë nuk di me bo, ajo nuk është në regull. Dhe më thonë, gjithmonë ti dush me konë shembul që ata me t'pa që ka ti bënë, kështë është profesioni jonë, për ndryshë nuk ishme funksionu. Po sa vjetë ka shkolla? Shkolla që unë e punoj është, dhe më thonë, 10 vite tash në 2018-ën. Po i bje sa gjenërata kanë kallu në kuadrë të... Po, ka fëmi, dhe më thonë, ka fëmi që tash kanë pas rastin që kanë bosh faqe dhe me neve në baletin e Kosovës, që jenë rritë tash, jenë botë më dhaj. Edhe ka dhe në shfaqe që ju ndashtë fëmi me marë në shfaqe dhe i kanë marë për i studios tonë. Kemi përvojat ndryshme shumë të mira. Po, nga vitin vetë, ndoshta, me siguri ke pasë edhe shfaqje të shumë të, ndoshta, a ke ndo një ide, ndo një numër të përafërt, se sa paracitjo, se sa performansa, a ke një pasë rasin, me po gjithë këtyre viteve me fëmi? Po, unë, synimi im është që gjdo vetë t'i bëj nga dy premjera të fëmive, do më thani, kemi në fund sezonit veror, në qëshore, dhe në fund festat e fund vitit që janë shumë të veçanta, edhe unë për veti i du shumë festat e fund vitit, edhe japë shumë rëndësi, do më thonë dy shfaqje, njëna në qëshor edhe tjetra në dhjetor. Kemi edhe paraqitje tjera televizive të pa numër ta, që nuk isha mujtë mi numëru, se janë shumë, mirë po krejtë që kam betet janë kujtimet, fotot,
edhe ato mbesin edhe mund është mi pa që ku ke marrë pjesë, për ndryshonën nuk më imi majtë me në krejtë. Po sa konsideron që kemi talent bëje në fushën e baletit? Shumë kemi talent, tepër. Une për veti pikrisht mram, kër i kishim provat e fundit, janë dy balerina që më fascinojnë gjithmonë me levizjet e tyne. Edhe ka njerë edhe frigohem të t'ju bëjt diçka ma tepër, se thëmë mësë është gabim, janë tepër të mira, punojnë shumë, ka shumë talent. Dhe më thonë edhe më pëlqen që ka edhe prind, cilë të lojnë punën e vetë keq edhe kujdesen për fmit e tyne që të vazhdojnë me atë rrugë. Ka shumë fmi talentum edhe besoj që kanë me pas, edhe fmi tjerë që nuk kanë mundësin me ardhë të kemë për krajën e prindve. Në qofë se janë talentum, studion është e hapun, edhe në qofë se nuk i kanë mundësit, kemi edhe asë i fmi që janë, dhe më thonë, pa pagesë, vetëm nëse kanë dëshirën edhe talentin janë, lirësht dyrë të hapur në marrë me ushtru. Është shumë i shofruat edhe një mundësi e po, tilë? Po, kemi edhe fëmi, do më thonë, që janë pa përkujdesje prindrore, kemi fëmi me raste sociale, i kanë dyrë të hapura që të vinë edhe të ushtrojnë. Studion është në shkollën amerikane, nësë ka dikush që nuk e den, edhe do në marrë, do më thonë, janë dyrë të hapura dhe kemi fëmi edhe prej atyne. Po, a bje kjo që, në kur flisni ma i rrët për talentin edhe potencialin e fëmive në balet, a bje kjo që mund t'jemi edhe konkurent edhe me vendet e tjera? Po, flasim edhe me vendet zhvilluar edhe me vendet e tjera të rajonit edhe evropiane, ndoshta që kanë tradit në balet. Pikresht, kemi pas rastin në vitin 2014, kemi qenë në Napoli me një festival shumë i madhë, Baleti Kosovës, edhe ushtrimet i kemi bo me një shkollë, e cilën shkollë ka qenë për fëmi, mirë po na kanë ofru një salë sa për ushtrime. Edhe ato i në koridor i kom po që fëmit që kalëshin me shku me ushtru, edhe i kom po që nuk është nej dalim shumë i madhë mes atje dhe fëmive tonë. Do më thonë, lirisht munën me shku edhe me, unë i kom propozu edhe disa prendve që të shkojnë në për shkolla jashtë vendit, se ndoshta janë mundësit ma të mdhaja për me deportu. Mirë po, gjithmonë prindi ka hezitim se është shumë i vogël edhe nuk dëshirojnë që me largu. Mirë po, nuk është na i dalim shumë i madhe dhe besoj që generatat e reja kanë me pas mundësi ma shumë me dalë jashtë, jo si na që i kemi pas kufizimet, jo me viza, jo. Do më thonë, kemi pas shumë dalesa, shumë mure, shumë. Po saj përket pjesës infrastrukturore, bi hapsirave të përshtatshme për ushtrime, gjithë shka tjetër, ku qëndron, si qëndron fakt kjo gjendje e baletit aktualisht? Saj përket ambientit në teatr, na ku jemi, do më thot, dihet gjendja. Gjithmonë drejtori jonë është mundu me bo maksimumin që menaj në drejq kushtet, mirë po ka hasë gjithmonë jo në ata njerës me dëshiren për menaj regullu kushtet. Kemi pas shumë probleme me salën, kemi pas shumë probleme me ambientin ku kena ushtru me garderobat. Hala nuk i kemi, do më thonë, ato që është duhet me i pas. Mirë po, besojmë që këmë bërë mirë në vitin 2018. Nuk është, do më thonë, nivelin e duhen. Ju vini hala në teatr dhe i shene që sala e baletit nuk i ofran kushtet për me ushtru, se nuk është fillimisht nuk i ka dritare të mdhaja që shdut me i pas. Mirë po, Ministria Kulturës gjithmonë i lem pak anash disa gjanas të kulturës, që për atë punë është ato edhe prapë nuk është që jenë të gatshëm me në ndihmu. Apo, thashtë dhe ma hirët, pavarësisht këtyre kushteve dhe këtyre ndoshta pengesave, a rezultatet nuk kanë mungu? Jo, pra puna ka vazhdu, shfaqet, premierat janë dhe... Pikrisht dje, hiq ma vonë, dje. Do më thonë, sala ishte shumë eftohë në këtë temperaturë minus, pa nxemje. Teatri nuk e di arsyet e menagjmentit pse nuk ka nxemje, ajo nuk është puna ime, puna ime është me shku edhe me punu. Mirë po, na nuk do ishmi me lanë ditën me na shku pa ushtru edhe i kemi marë nxemjet kësi klasike që janë. 4 ose 5 në për salë, sa munën me nxeja tonë një ambient shumë të madhë, është e pa mundur, mirë po pak. Edhe e këmë bo një story, e këmë postu në Instagram, kanë qenë komentet plot njerës, o, sa keq, o, sa keq. Do më thonë, ka bu shumë buj një video që e këmë postu, mirë po ajo du të me pa njerëzit se qëfar përkraje ka prej ministrisë që nështë ta dikush e shef edhe më ndërmepti qka. Qëfar kushte punohet? Shumë keq, shumë.
kaq. Shpresojmë që viti tjetër që është edhe te, viti 2018 do të vi me zgjidhje të reja dhe për këtë çështje. Shpresoj edhe unë. Gjithmonë kemi shpresën edhe asnjëherë nuk bina poshtë, domethënë na ra vullneti punës, me thonë që nuk ka nxemje, na nuk kemi më punu. Kjo është edhe fal, ndoshta udhëhecis drejtori është shumë i mirë që na motivon gjithmonë. Edhe domethënë gjithmonë kemi motiv për me punu. Po kthehemi edhe te shfaqja me që premiera është nesër, shfaqja e për fëmijë, po flasim për grumin e fëmijëve të udhëhequr nga ti. Sa ka qenë i vështirë me u përgatitur një shfaqje e tillë? Nuk është se nuk ke përvojë, janë 10 vite të tëra, mirë, po ndoshta secili organizim me kohat të veçantën e vetë dhe kuptohet kur punon me fëmijë të ndryshëm nga vitin në vit. Edhe kjo ndryshon. Po ka qenë e vështirë për shkak se kum dashur me vot diçka më të bukur se vite të tjera. Kum dash gjithmonë kërkoj më shumë prej vetes, nuk jam asnjëherë kënaqur me ato që bëj. I kum shikuar shfaqjet që i kum bëu më herët, jam unë me gjetë gabimin ku ka qenë atëherë dhe tash mos më përsërit. Edhe besoj që shpresoj që prapë s'kam pas ndaj gabim, po mirë, gjithmonë unë gjej diçka që s'ka qenë mirë. Edhe kemi punuar shumë, besoj që kam shku mirë nesër. Të shohim. Po ndoshta sa po janë bashkëpunues edhe vet prindrit bije. Prind sa po bëhen bas kërkesave që ndoshta edhe ti si mësuese e tyre mundesh më i pas. Deri tash jam shumë e kënaqur, domethënë ka ndoshta një prind ose dy që nuk janë të kënaqur. Ndoshta i duket që nuk jam të përkrahshëm fëmin e ti, po unë nuk mund ta krejt me qit për para ose krejt vetëm ju dhan pjesë holistike, është e pamundur. Gjithmonë prindi, edhe prindi, unë vetë jem tash prind, ka që fëmijën e vetë me pa shumë mirë. Jem unë gjithmonë krejt fëmijët me kanë të njëjtë, mos mi dalu shumë, edhe prind kanë qenë shumë bashkëpunu, si në kostume, si në prova, kanë orë me kohë, të më thonë, edhe pse kohën e fundit i këm pas prova gjithë do ditë, dje kemi pas sot kemi, nesër është premiera, edhe çdo ditë kanë ardhur prej punës, i kom pa që kanë qenë shumë të lodhur, mirë po gjithmonë, edhe sot, edhe nesër prap, edhe nesër, okej, s'ka problem. Kanë ardhur gjithçysh, s'kan mungu asnjëherë. Po planet afatgjat, pe je po hym në një vit të ri, edhe ndoshta besoj i ke përcaktuar po, ato qëllimet edhe vizionin tënd se ku dëshiron ta shosh shkollën edhe punën tënde po, në vitin 2018. Gjithmonë unë planet nuk i bëj shumë afatgjat, ose nuk i du planet me afatgjat, se ndonjëherë ndodh që dështon mandej dëshpërohesh. Po dështon edhe ata afatshkurt, kështu që unë jam tip që nuk bëj shumë plane afatgjat, mirë, po mbrana vitit i kam planet e mia. Për vitin 2018 në rand të parë shëndetin ta kam, djalin mirë. Mandej, përse i përket studios, kam plan të ndroj lokacionin, të bëj dy lokacione, ose tri, që shi kemi fjalet, edhe, do më thonë, të kemi më shumë se një studio, të kemi rrëth tri studio, treja, do më thonë që të ofrojmë se këm pas shumë oferta prej lagjeve tjera, të ofrojmë edhe lagjeve tjera që të kenë mësim dhanjën nga studio jonë. One nuk jem vetë, jemi tre antarë, tre udhëheca, edhe do më thonë të shpërndohemi pak, jo të gjithë puna tjetë vetëm në shkollën amerikane, se nuk pi përshtatet edhe prendve, po udhëtojnë shumë prej vendeve ma largë, kjo ka qenë edhe arsyja, do më thonë të vazhdoj me shfaqjet, të vazhdoj me punën, këto jenë planet. Abi, unë të falenderoj shumë që ishe dhe sot mysafire në programin e mëngjesit, besoj që e ke një ditë të gjatë për para me përgatitjet e fundit edhe provat finale për nesër. Edhe gjithashtu, të uroj festat e fund vitit, është kërkesë edhe nga kolegët e mi nga regjia, po më akuzoj që s'po i uroj mysafirët festat e fund vitit, unë po e presë ndoshta javën e fundit. Po, është edhe ndoshta hala e hedhe, hala s'ka fillu askush me uru. Faleminderit për urimin, urime edhe juve, një atmosferë shumë e mirë kështu në studion e juj, shumë gratë, ju ftoft, edhe kemi kalu shumë mirë, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi jona dhe sukses e nesër me premierën. Shpresoj që gjithçka të shkojë mbar. Faleminderit. Të dashur shikues, ishim me mysafirën tonë, Behije Murtezi, themeluese dhe njëra ndër udhëhecet e shkollës Behijes Dance, shkolle baletit për fëmijë, e që premierën radhës e ka nesër në kuadër të teatrit Faruk Begolli. Ju mos harroni, gjithë interesuarit mund të shkoni tashin në shfaqjen që fillon nga ora 18:00.